Zoti Bajrami pak edhe ju keni dalë pak jashtë konditave të komunikimit zakonshëm. Ka qenë shumë jashtë për ky komunikim. Matë vetëm me neve xhallarët dhe me besimtarët e këtij vendi. Prandaj kam thënë shumë herë se fara e këtij ateizmi është fare fllihur. Para po i them dhe po e sfidoj. Le ta marr veten me neve xhallarëve. Po pse kjo është kërcënim? Tash nuk është kërcënim, është përgjigje kërcënimit të tij fizik kundër neve. Unë po i them le ta hap luftën e tij, le ta nis luftën e tij frontale kundër neve xhallarëve. Le ta nis, ta shohim se për çfarë lufte e ka fjalën. Si ka patur me juve zoti Bajrami, ka patur. Unë jam hoç. Po ti nuk e, po ti nuk e reprezenton gjithë xhallarët zoti Bajrami. Hoxhanit, familjen në përgjithësi. Okej, Ridvani tentoi më një herë të reagojë nga fillimi. Ridvan, lutem, si e pa deklaratën e Mollishit, por edhe kundër reagimin e